Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Boyn, mirë se takohemi së bashku në rubrikën Intervist. Gjendemi në Shtëpinë e Kulturës këtu në Tuzë për të zhvilluar një intervist me sopranon Gjulie Pelingu, të cilën e falenderoj për kohën që gjeti për të ndarë me neve eksperiencën e saj dhe natyrisht për të mësuar më shumë mbi jetën e saj. Gjulie, përshëndetje dhe mirë se erdhe në Malsi. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Atëherë neve kemi pasur her pas here raste që të takohemi, të bisedojmë dhe natyrisht të mësojmë mbi karrierën tuaj, mbi ecurinë tënde në fushën e muzikës. Por natyrisht për shikuesit e televizionit Boyn është natyrisht shumë interesante që të mësojnë më shumë mbi këtë sopran e cila na vjen nga Ulqini. Atëherë, si nisi rrugtimi juaj drejt muzikës? Rrugtimi im drejt muzikës faktikisht ishte tremi kështu me dredhira. Fillimisht fillova që e vogël një dikë dhe piano në shkollë të muzikës, me qenë se edhe familje ime kishte dëshirë nërma që të mjereshim edhe gjithë ne fëmijët me muzikë edhe që drejtohemi thjeshtë edhe për hobi. Por që, ja, me kohën dega pianos, nërmal që piano është njërë ndër instrumentet më të bukura, edhe kur vazhdova pastaj edhe kanto, nërmalisht që mësova dhe me te piano, por që në atë kohë edhe ndoshta vitet të adoleshencës e tjerë, fillova që muzikat ishte diçka shumë e rëndë për mua, në atë aspektin e organizimit ditës e tjerë, ose një obligim shumë i madhë, që vjen në atë aspektin e studimit që ishte shumë e vështirë edhe përkushtimit përsa i përket pianos, edhe pse talenti qëndronte. Kështu që në atë vitet e shkollës fillore, pastaj e lash pianon, ku me iniciativën këtë duhet të cek edhe gjithë mundohet të cek, sepse pa këto dy njerës nuk duhet vazhdoja kanton, direktori i shkollës muzikës Josuf Lika dhe profesoresha Solfegjos Drita Mila. Ato ishin dërë iniciatorët kryesor që me morën në zyre tyre që të bisedonim, që të vija në shkollë të muzikës për kanto, dhe të vazhdoja të pak të ndegën e kanto, sepse ishte gjynaf që të leja. Dhe ja, vazhdova degën e kantos, fillova në degën e kantos, ku në fillimisht, si edhe mentaliteti jonë në normal, ja që do bësh me kanto, pse doja fillosh, është një degë në të cilën nuk do kesh punë, nuk do kesh të ardhura me mirë, të fokusohesh diçka të sigurt, por kur ishe shkruar, si themi ne, edhe të më thënë e vendosur nga zoti i madh atëherë edhe do bëhet, kështu që fillova, pëlqej shumë, fillova në përgara, të korje suksese, koncertet, fillove të shifja dimenzionet të reja, të njëftoheshëm me skenën, dhe që thjesht më përbushte, dhe kohë pas kohë e mungonte, ku ato e pash pasaj që është me të vërtet një bot fare, dimenzion fare tjetër, një bot tjetër që duhet parë, duhet vazhduar, edhe them që shëqyrë zoti që edhe vazhdova, sepse them që, tashim unë them lirisht që pa muzikën edhe nuk do dija se qëfar do bëja. Juve u përcaktuat dhe vendosët që t'i vazhdoni studimet në Tiran. Dua të di se sa ju mungojnë ato vitet studentore dhe qëfar kujtoni nga ato vite, ishin 5 vite besoj të bukura, të mbushura apo të stërmbushura për juve dhe besoj keni shumë nostalgji dhe madhë për ato vite. Por qëfar do veçonit? Pa tjetër, ato e në vitet të studimit, ku themi se ato vitet të studimit edhe ku studiohet jash janë me të bukurat. Kemi, dhe më thënë, fillimisht më kujtohen ato ditet e para kur u shkruva në akademi, njëherë provimet që ishtin plote për plote artistë të rinjë të cilet kishin ethet një loj si unë, por që kishin një avancim sepse ato kishin bërë edhe lice, shkollë të mesme të muzikës, gjerëse unë kam bërë vetëm gjimnas. Dhe me thënë, nuk e dija edhe aqë seriositetin, apo nuk e kuptoja aqë mirat angthin që kishin ato, deri sa nuk u futa unë pastaj në të rrugtimin ose vitet e para të akademisë. Edhe ishim, është interesante, sepse klasa jo nuk përbo prej gjdo qytet kishtë nga një përfasus, themi kështu, dhe më thënë ishte një nga Shkodra, një nga Burreli, një nga Kosova, unë nga Ulqini, dy nga Tirana, edhe e gjetëm njëri tjetërin, e mbështetëshim njëri tjetërin, sepse ishim vetëm, themi kështu, që u bëm një grupë me të vërtit që shkonim shumë mirë, studimet i bëjshim bashkë, i ndihmojshim njëri tjetërit edhe kjo të janë ato gjyrat me të bukra. Pasta e kisha dhe profesoreshën Manjola në Albanin, e cila ajo me kam bështetin 5 vitet maksimalisht, ku akoma me mbështet
me çdo gjë që çfarë të kem nevojë për sa i përket koncerteve, mbështetje morale, po që nuk dua të harruar asnjëherë patjetër sepse është një ndër gjërat kryesore aq më tepër për artistët e ri. Xhlie, me qënë se juve keni koshë, keni përfunduar edhe fakultetin, jeni specializuar në atlemi, duat të di nga këndë vështrimi juaj, qëfar duat të ketë një soprano për të qënë e kompletuar? Po tashi, janë mendimet të ndryshme, mendimet të shumëta, temi kështu. Janë ato proverbat e njohura që thohet 1% talent, 99% punë, cila është mëse vërtet faktikisht, sepse talenti, i them edhe nxënësave, me qenë se jap mësim edhe në shkollë muzikës, i them edhe nxënësave që talenti është ajo çelësi thjesht që ta fusësh çelësin brenda. Pastaj hapja derës edhe kalimi i pragut bëhet me punë. Por artisti duhet një farë mënyrë të lindë edhe artist. Domethënë, këndimi nuk është vetëm teknik, është edhe emocioni se çka si e përjeton të këngën vetë një herë, sa je atë aftësi që ta përcjellësh te tjetri, pastaj në një soprano ose opera nuk ka vetëm këndime, ka aktimin, ka lëvizjet në skenë, ka histori të pafundme, domethënë nëse merret një opera, ja tash jam studime sipër për Lenose di Figaro, operën e Mozartit, në të cilin vitin tjetër do bëhet në Kosovë dhe do kem rolin e konteshës. Pa tjetër që duhet lecohet koha atje, koha klasicizmit, ishte Mozarti, jeta Mozartit, pse ka shkruar rrethanat e tija, në qëfar gjendje ka qenë atëhera që ka shkruar atë opera, etjere, etjere. Dhe me thënë janë shumë ndërthu, dhe me thënë gjëra që ndërthuhen njëra me tjetër në pastaj, pse dhe me thënë anë anatomike, ta dish fytin e vetë, ta dish trupin, se pse si reagon një gjatë, si reagon gjën tjetër, kur je ftohur, si të shërohesh jo pa tjetër me këto medikamentet e cilët janë mundësia a fundit, por që mundohemi që në anën natyrore. Kështu që gjitha këto lidhen edhe përbëjnë pastaj një artist të kompletuar. Cilat janë ato nga momentet më të bukura të karierës suaj, të cilat natyrisht keni dëshirë t'i ndani edhe me shikuesit e televizionit Point? Besoj se janë të shumta, duke qënë se neve zakonisht ju përcjedhim, shikojmë që juve nuk ndaloni. Çdo skenë të mundshme që ju jepet mundësia natyrisht të shkelni dhe na krenoni të gjithve. Faleminderit. Patjetër që ato, domethënë gjithë më mbahen mend bashkëpunimet me artistët të mëdhenj edhe ajo momenti që u krijua që të ndash skenën me artistët të mëdhenj të cilët janë jatë njohur jo vetëm Ballkan, por edhe jashtë botës. Dua t'ja filloj me Zyshen, me profesorin Shumanjola në Albanin, që e kemi da skenë në Durs, ishte orkestra e Aleksandr Mojsiu, koncert recital. Ishte, dhe me thënë, fillimet e mija, po shtu edhe dhe eksperiencët me të bukra, pastaj me profesor Kastrio Tushën, me orkestat të ndryshme si të Malit, si të Shqipëris, skenën të ndaje me Rame Lahën, edhe se fund me Gens Tukicin, me Inva Mullën, dhe me thënë artistat të cilet i njehje gjithë botët, të cilet kanë të shi turne rrëth Amerikës, dhe që janë emra në të cilët rral mund temi që do lindin prapë, kështë që me të vërtet është një eksperiencë, është përvoje dhe mëson personi ose artisti që qëndron afër tyre shumë. Po cila ka qenë skena më brëslënëse për juve deri më sot? Po çdo skenë ka atë të vetën, dhe më thënë, po ta mendoja të shi cila skenë ishte më brëslënëse, nuk mund të veqoja sepse çdo njëra ka atë emocionin e vetë. Artisti është, gjithmonë duhet tjetë i përgatitur, por emocionalisht, si çdo person tjetër ka ato luhatjet e veta, edhe çdo skenë e përjeton në mënyrë të ndryshme. Dhe skenën e kompleton edhe audienca, publiku, rrëth skenës, dhe me thëmë përgaditit e skenës e tjetë njerëzit e cilët të rrëthojnë djeshmëria se si ndihesh. Dhe me thëmë, shdo skenë e ka atë të vetën e të cilën mund thëmë që s'mund të veqoja. Për këtë arsye dhe ne artistët themi që skenë është shenë kudo që të shkelim. Sa jene e knaqër me atë qëfar keni arritur deri më sot? A jene e plëcuar, i keni plëcuar të gjitha ato kërkesat që juve naturisht ja keni dhënë vetës për t'i realizuar deri më sot naturisht? Pa tjetër jam e knaqër për arritjet e deri tanishme, për mbështetje që kishe, dhe me thënë se gjdo arritje ka punën, ka përpushtimin edhe ka mbështetje në njerëzve.
dhe i falemdoroj shumë për çdo mbështetje që kisha deri më tani. Ku janë ata persona që ju kanë mbështetur më së shumti, të cilët natyrisht ju sapo i falendëruat? Patjetër ish familja një herë radha parë, edhe janë njerëzit të cilët më kanë rrethuar si profesorët, si artistët e mëdhenë, të cilët me një herë kam fituar mbështetjen e tyre edhe për çdo gjë që është e nevojshme, që kam të nevojshme. Ato janë gjinde të gatshëm, por normalisht që mbështetja e familjes është ajo kryesorja ku pas çdo mangthi, pas çdo dëshpërimi, hidhërimi, gëzimi, ku i drejtohesh drejt për drejti është familja, kështu që janë ato që ja marrin emocionet e para. Pikërisht të dua të ndërlidhem me familjen. Nga familja juaj dua të di se kush është ai antar i familjes së cili i cili apo e cila e ndjen më me emocion momentin kur juve dilni në skenë dhe performoni përpara të pranishëve. Po tashi të them ose babi ose mami nuk mund t'i ndaj sepse e di që babi përjeton shumë çdo moment që dal në skenë sepse është edhe adhurues shumë i madh i muzikës. Edhe për çdo lloj ndihme që kisha nevojë edhe për sa i përket anës emocionale dhe ndikimeve psiqike sepse arti këtë gjaka ka, sepse rrethohesh me konkurent të lloj-llojshëm. Babin e kisha gjithmonë pranë, po edhe mami gjithashtu ku sa herë që kisha ndonjë ka përceja ndonjë krizë ose në të aspektin e punës etj. Mami është ajo cila merret në telefon edhe direkt tashi mami ça të bëj, ta marr mendimin, dhe më thënë janë edhe ato kritikët më të mëdha i kam prindërit e mi, që në çdo koncert që vin edhe pyetja e parë që i bëj është si dola, si mendoni ju ku mund ta bëj më mirë ose çka nuk ishte mirë, çka nuk ishte keq. Atëherë Julie, sa keni ju vërejtur në Maltëzi artistët të rinë si juve, sa vlerësohen dhe a vlerësohet profesioni juaj mjaftueshëm? Po, të them të drejtën, ne duhet ose artisti, jo vetëm edhe artistët të rinë, po edhe ne tashi që mund të themi që kemi arritur diçka, sepse nuk duhet të them që kemi arritur shumë, sepse ka akoma shumë punë që t'jemi pothuajse në maje. Por ka hapësira shumë të vogla. Ne varemi pothuajse tek organizatorët ose tek njerëzit që bëjnë manifestime që organizojnë diçka që të na thërasin ose që të dalim ose në fundit që të bëjmë ne vetë diçka me anën financiare, mbështetje personale etj. Që dalim, që të na shohin, që të na dëgjojnë. Edhe po na dëgjojnë edhe na shohin edhe ja, fjalët e mira normalisht vinë. Prapë se prapë nuk është ajo puna e qëndrushme, dhe më thënë, ne nuk kemi një shtëpi operistike, ne nuk kemi ku të japim audicionet të ndryshme, ku të konkurojmë, ku, ja për shembull, nuk jepet një audicion, nuk fitove tashi, nuk e ke mundësin që të konkurosh diku tjetër, ose që ta kesh, që të bësh role, thjesht, që të dalësh skenë, që ti tregosh njerëzve se si duket një opera, se si... Dhe më të njënë këto mungesat kryesore që themi që vjen nga shoqëria, e pastaj ne kritikojmë njerëzit të cilë themi që nuk e kanë idin ose nuk din ose nuk janë të kultivuar aqë tepër përsa i përket muzikës klasike që nuk i vej fare, sepse s'kanë ku të të gjojnë, s'kanë si të të gjojnë. Po juve nuk ju mungojnë besoj ftesat, apo jo? Qofshin brënda Malit të Zi, rajonit edhe me gjërë? Besoj se keni ftesa të mjaftueshme. Kemi ftesa dhe ja tashi në fund të muajit do jem edhe në Maribor. Kam fituar ftesën, i bjen në pjesën e Slovenisë, është në pjesën kufitare me Austrinë. Do jetë ca dite që do shoqërohem me ato, do ketë ca ditë mësime, aktrim, edhe që do jetë edhe koncert gala. Pastaj para sa jave do jem edhe në Tiranë sepse profesoreshën tashi që po bëj mësime ish nga Gjermania, kështu që jemi si thashën përgatitje të Lenose di Figaros që do bëhet në Kosovë vitin e ardhshëm. Dhe ja kështu domethënë nëntori është me koncerte deri në dhjetor, kështu që i ka ca aktivitete të cilët do jenë të bukura shpresoj dhe do i kënaqim publikut, që është kryesoria. Shpresojmë dhe nuk dyshojmë, të them të vërtetën. Atëherë, si e kalon Julia kohën e lirë? Përveç se këndon, përveç se është angazhuar, dua të di se me çfarë tjetër merret Julia? Ke ndoshta ndonjë tjetër hobi? T'ju them të drejtën, shumica pjesës së ditës nuk jo që po e them tashi për shkak të publikut ose për shkak të rinjve që do po e dëgjojnë, por me të vërtetë është pjesa më e madhe e ditës ushtrime. Domethënë, zgjohem mëngjes, ha mëngjesin, shkoj në punë sepse jam edhe siç thashë, punësuar.
kur janë nxënësa që janë studentët, okay, bëhet ora mësimet, edhe atyre gjatë orës mësimet këndoj normalisht edhe ve që t'ja demonstroj, por edhe që t'jetë edhe zërin funksion. Në kohën që nuk kanë mësime ose që është pa u se tjere t'je ushtroj ve, studioj vetë, kthehen pastaj në shtëpi, studime, i qik fare pushim, fitness pastaj normal që në ushtrime, sepse duhet kondicioni për skenë, duhet që të përgatitemi para se të na vi diçka rëndësishme, për që atë bëj vazhdimisht, sa me tje për që të mundet, ose dalja të eci jashtë, etj, etj, edhe kaloj dita. Kaloj, ka ishtë, faktikisht. Qfar sfidash i keni vënë vetës për para, apo qëllime për të përbadhur derë në fund të vitit? Neve i mësuam, por nuk duat të lë derë në fund të vitit, por cili është ai qëllimi kryesor të cilin Gjulia ja ka vënë vetës dhe një ditë jam mëse sigur se do të realizoj? Po tashi kam ca audicione në të cilët janë në shtëpijat operistike në Gjermani. Janë dy audicione, nuk do doja tashi të tregoja vendet edhe kur dhe ku, por që janë në vitin e arshëm dhe shpresoj që të dalin mirë, që të jetë edhe vendi i punës atje, dhe pse jo të punsohem si njëre ndër solistët atyre operave. Dhe pastaj rrugët hapen ose hapen, vetë nuk hapen, por që është mundësia më e kallajshme që dëpërtohet pastaj edhe në për shtëpia tjera. Gjulie, neve ju dëshirojmë gjitha të mirat dhe të falenderojmë nga zemra që gjete kohën për të ndarë me neve këtë intervist jashtë zakonisht të këndshme. Neve naturisht këtë intervist më pasë do e vazhdojmë edhe me muzikë në disa këngë të cilat neve edhe i kemi përzgjedhur për shikuesit e televizionit Bojnë që t'i kënaqim me zërin tënë të mrekullueshëm. Juve shumë faleminderit për ftesën, një herë për televizionin, për shikuesit edhe për ftesën e cila ishte e disa atëherë, por që i mundësia që të vija dhe që të takoheshim nuk ishte, ashtu që faleminderit për durimin edhe për kohën e juaj. Faleminderit shumë. Atëherë shikues të nderuar, unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju dëshiroj shikim të këndshëm. Mirupafshim. See you.